Ish lideri i VMRO të PMN-s Nikola Gruevski, njeriu që udhëhoqi Maqedoninë për një dekadë, ka kërkuar azil politik në Hungari. Pas disa ditësh dukjeje, ish kryeministri është bërë gjallë me anë të një postimi në Facebook, ku tregon se ndodhet në Budapest. Ditëve të fundit ka marrë një numër të madh kërcënimesh me jetë. Unë jam në Budapest dhe kam kërkuar azil politik nga autoritetet hungareze. Gjithmonë do të jem besnik kauzës për Maqedoninë, asnjëherë nuk do të heq dorë. Nikola Gruevski udhëtoi drejt Hungarisë për të shpëtuar dënimit me burg pas lëshimit të urdhër arrestit nga Ministria e Brendshme e Maqedonisë. Ai është mik i vjetër i kryeministrit Viktor Orban, kritik i politikave të Bashkimit Evropian, tek i cili beson se do të gjejë mbrojtje. Ndonse Gruevski thotë se ndodhet në Budapest, largimi i tij nga vendi nuk është konfirmuar nga policia, e cila ka kryer verifikime në sistemin Teams, e po ashtu atij është marrë edhe pasaporta. Autoritetet dyshojnë se ai mund të ketë ikur në mënyrë ilegale. Por ndërsa ish kryeministri ndodhet në Arati, Ministria e Brendshme firmosi edhe urdhër arresti ndërkombëtar. Dyshimet për këtë çështje i ka shprehur dhe kryeministri Zoran Zaev. Nuk e dim nëse bëhet fjalë për arratisje ose jo. Duhet ta konfirmojmë këtë, të konstatojmë se Gruevski është jashtë vendit. Ndërsa ministri i Brendshëm Oliver Spasovski për ikjen e Gruevskit fajëson gjyqësorin. Për këtë ekzistojnë masa sigurie, ndërsa masat e këtilla i ka zbatuar gjykata. Kjo që ndodhi tani le të jetë mesazh. Unë pres që të kemi informacione, por kjo nuk vlen vetëm për Nikola Gruevskin, por për të gjithë të dyshuarit. Gjatë vendimeve gjykata të bëj kujdes deri tek plot fuqishmëria e akt gjykimit. Qeveria hungareze nga ana tjetër ka deklaruar se nuk i komenton kërkesat personale për azil, duke mos konfirmuar vendodhjen e ish kryeministrit Maqedonas. Nikola Gruevski u dënua nga gjykata në Shkup me 2 vjet burg për korrupsion për çështjen tanku. Ai u akuzua se kishte ndikuar në blerjen e një makine me vlerë rreth 580.000 euro në vitin 2012.